15 prill 2010 ishte caktuar seanca e 6 me radh në procesin gjyqësor kundër Albin Kurtit. Gjithçka po shkonte mirë, edhe pse në praninë e shumë policëve që hynin e dilnin në gjykatë, derisa u paraqet avokati i caktuar nga Uleksi, Avni Çakova, të cilit aktivistët e televizisë vetëvendosje i kishin përgatitur një pritje si kjo. Anipse avokati hyri në salën e gjyqit i lyer me vezë, seanca filloi në orën e caktuar. Pas orës 1, përfundoi seanca. Ajo u shtye për të nesërmën më 16 prill 2010 në orën 9:30. Atëherë në seancën e 6 me radhë, Uleksi dështoi në sigurimin e bashkëpunëtorit për vazhdimin e procesit gjyqësor për me trapavi politike kundër Albin Kurtit, sepse si duket edhe avokati i tret me radhë prej kur Uleksi ka marrë rastin, Avni Xhakova dhe Dorheqi, dhe çka është krejtësisht absurde, në vend të ti, paneli gjykus, kryesuesi paneli gjykus të Uleksit, DMNGO, caktoi për avokat të mbrojtës të radhës, Musa Dragushën, kryetarin e odës së avokatëve të Kosovës, i cili më herët veç ka treguar që nuk e pranon këtë funksion. Tash është koha që prokurori Ali Regja ti tërheq akta akuzat si të pa baza kundër Albin Kurtit dhe të kërkoj mbylljen e këtij procesi. Po ashtu i bëjmë ftidhje antarës të vetme shqiptare të këtij paneli, Flon Zakadiut, që të mos bashkëpunoj me këtë panel gjyqësor, sepse qëllimi i këtij paneli nuk është drejtësia, por që ta persekutojnë lëvizjen vetëvendosje dhe udhëhecin e saj Albin Kurti. Gjithashtu, u lëshua urdhër arresti i ri për Albin Kurtin. Order, and then it's also this according to the law, and this all interpretation of the law, how long is arrest order valid? And that's why there was a need to issue a new arrest order.